Shikues të nderuar, përshëndetje, jemi sërish bashkë në edicion të ri të emisionit frontal me shumë informacione që kanë përgatitur gazetarët tonë, mirë po edhe me lidhje direkte dhe me mysafirë në studio. Pjesë më të madhe të këtij emisioni do t'ja kushtojmë ngjarjet që kanë ndodhur në territorin e Serbisë, mirë po siç duket, aty është përfshirë një qytetar i Republikës së Kosovës, fjala është për Fatun Harizin, i cili tashmë dihet që është arrestuar nga burgu Ismet Konicës. Mirë po si duket ai përmes dokumentave të vëllait të tij, i cili jeton dhe punon në Gjermani, ka tentuar që të largohet nga territori i Serbisë për të shkuar diku në Evropë, mirë po është ndeshur me policinë e Serbisë dhe në këtë rast dyshohet se ai ka përdorur armën dhe ka vrarë një polic serb, kurse një tjetër e ka plagosur. Për këtë arsye do të flasim gjatë në këtë magazin informativ, duke nisur nga një bisedë që po shpresojmë të realizojmë me vllahën e Fatun Hajrizit, pra me Artan Hajrizin, i cili pak më herët ka konfirmuar se do ta kemi një bisedë në këtë magazin informativ, ndërkohë përposa që është duke u kërkuar pra personi i cili dyshohet që ka vrarë policin dhe ka plagosur një tjetër, janë arrestuar dy shtetas shqiptar të Luginës së Preshevës, të cilët dyshohet se i kanë ndihmuar Fatun Hajrizit. Dhe për këtë arsye, do ta kemi pas pak një lidhje me kolegun tim, gazetar nga Lugina e Preshevës, Hasan Hasani. Ka informacione se Fatun Hajrizi është arrestuar, mirë po një gjë e tillë nuk është konfirmuar, madje më herët kishte informacione se tashmë ai është arrestuar në territorin e Bosnjës Hercegovinës në pjesën e Republikës Serbe, mirë po këto informacione më pas janë dëmantuar. Por si do që tjetë, çfarë mund të ndodhë me Fatun Hajrizin nëse ai arrestohet nga autoritetet serbe, cili është dënimi që mund ta pret atë nëse vërtetohet se Fatun Hajrizi e ka kryer vrasjen e policisë dhe ka plagosur një tjetër? Për këtë arsye do kemi një lidhje direkte me avokatin Mahmut Halimi, ka qenë edhe vetë avokati i Fatun Hajrizit, mirë po e një mirë edhe legislacionin e Serbisë. Dhe për këtë arsye me të do diskutojmë se çfarë mund të jetë dënimi për atë që vret një polic pra në detyrë. E në pjesën e tretë e misionit frontal, të plasim sigurisht për temën e njëjtë me Rahman Sulejmani, ish kolonel i policisë së Kosovës, pra me të do plasim për mënyrën se si është trajtuar Fatun Hajrizi, mënyrën se si është kërkuar dhe nuk është gjetur tash sa kohë që kur është arrestuar, mirë po dhe me mënyrën se si kryhen këto akte të tilla, të cilët janë kryer dhe cili ka qenë në roli ose është dashur të jetë roli policisë së Kosovës për të arrestuar Fatun Hajrizin pas arrestimit të tij nga burgu i Ismet Konicës. Pra do të kemi shumë informacione, shumë lidhje direkte biseda në studio e para së gjithash titujt kryesor. Vritet një polic serb në vend ngjarje u gjet pasaporta vëllait të Fatun Hajrizit, ku i fundit në kërkim arrestuan dy persona që ndihmuan. Në vend ngjarje u gjet pasaporta e tij, Artan Hajrizi thotë se vëllai vodi dokumentin, bë thirrje që të shmangë lëvizjet përmes Serbisë. Arrestuat ish ushtari i UÇK-s Blerim Ramadani në Maqedoninë e Veriut, qeveria thotë se janë në kontakt me shtetin fqinj. Rritën shtesat për fëmijët, qeveria e Kosovës do t'i ndajë 20 euro për fëmijët me një ose familjet me një ose dy fëmijë. Emisionin frontal e nisim me një ngjarje që ka ndodhur në territorin e Serbisë, mirë po dyshohet se aty është përfshirë një shtetas i Kosovës, dyshohet se ai është Fatun Hajrizi. I arrestuar para disa kohësh nga burgu i Ismet Konicës, ka qëndruar i fshehur për një kohë të gjatë dhe ka tentuar që përmes territorit të Serbisë të shkojë diku në vendet e Bashkimit Evropian. Mirë po rrugës nga Lugina e Preshevës për t'u larguar nga territori i Serbisë, ai është ndeshur në një patrull policie, pra policë të Serbisë, të cilët e kanë ndaluar taksin që po e barte Fatun Hajrizin, e më pas dyshohet se ai ka përdorur armën dhe ka vrarë një polic dhe një tjetër e ka plagosur. Mes nata e sejntës doli të jetë tragjike për një polic kufitar të Serbisë. Nga një gjuajtje me armë i vrarë mbeti Nikola Krsmanovic, derisa rëndu plagos kolegu i ti, Vjekoslav Ilić. Si pas raportimeve fillestare të medjave serbe, autori cili pas i krejo aktin u arrestis është Artan Hajrizi, shtetas kosovar. Nga raportimet u tha se i dyshuari ka deklaruar se ishte nisur për të atakuar një shok të ti në Loznicë. Dhe kur policia kufitari i kërkoj t'i tregon të qanten, a i hopi zjarë ndaj tyre. Në ato momente, a i ka qeni shëqëruar edhe nga Mitat Hagjici, shoferi taksit me të cilën po tonte. Ky i fundit u kam nga autoritetet serbe, ku edhe undalua për 28 orë. Në anën tjetër, dëshmitarët e rastit e kam përshkruajtur si të tmerrshme ngjarjen.
Më besoni se jam ende në shok, isha shumë e friksuar. Më vjen keq për atë djalë, e një prej më shumë se 10 vjetësh, vërtet nuk ndihe mirë, jam e tmerruar, me zi flasë. Dola para shtëpisë dhe u drejtova drejt veturës së tyre. Një djalë taksist erdhi për të marrë vajzën dhe kur pa të shtënat, shkoi për të ftuar patrullën e trafikut që ndodhej aty pranë. Dëgjova policin e plagosur të thoshte: "Është i plagosur, ka mbaruar, ka nevojë për ndihmë." Hyra në atë automjet të policisë së trafikut dhe pash djalin në një pellg gjaku. Siç njoftuan media serbe, policia ka ngritur dron e helikopter në kërkim të të dyshuarit. Po ashtu janë vendosur posbllosje në rrugë të ndryshme që të bëhet i mundur lokalizimi. Për këtë foli edhe ministri i Brendshëm i Serbisë Ivica Dačić, i cili nuk e ka përjashtuar mundësinë që i dyshuari të ketë edhe identitet të rënd. Po përcaktojmë nëse vrasës është personit të cilët i kemi gjetur dokumentet, apo është vëlla i tij, ka mundësi që të jetë identitet i rëm. Ky nuk mund të jetë aksident dhe me të do të merret prokuroria për krim të organizuar, sepse policët janë sulmuar në krye të detyrës. Në orët e pasdites, Dačić konfirmoi edhe arrestimin e dy personave të tjerë në Belinë të Bosnjë dhe Hercegovinës, për të cilët tha se e kanë ndihmuar në arratisje të dyshuarit nga Preshjeva në Loznicë. Ministri i punëve të mbrojtshme të Serbisë shtoi se për kapjen e të dyshuarit kryesor janë angazhuar mbi 150 pjesëtarë të policisë. Për këtë ngjarje të ndodhur në territorin e Serbisë ka folur sot edhe kryeministri i Republikës së Kosovës Albin Kurti dhe ka thënë dhe ka kërkuar që kjo ngjarje të mos politizohet, ndërkohë Ministria e Punëve të Jashtme dhe Diasporës u ka bërë thirrje qytetarëve që jetojnë pranë vendeve të Bashkimit Evropian që të shmangin lëvizjet përmes territorit të Serbisë. Është kufiri më i frekuentuar me Serbin, por Ministria Punëve të Jashtme dhe Diasporës po bën apel për shmangje të hyrje daljeve me shtetin fqinj. Krejt kjo thirrje erdhi pasi një shtetas kosovar po dyshohej se vrau një polic në Loznicë të Serbisë. Ministria Punëve të Jashtme dhe Diasporës do të mbajë të informuar opinionin publik për këtë rast dhe apelon të mergimtarët dhe qytetarët e Kosovës që të rrisin kujdesin gjatë kalimit në për Serbi dhe sipas vlerësimit të situatës të shmangin lëvizjen përmes territorit serb. Për këtë ngjarje ka folur edhe kryeministri Albin Kurti, i cili kërkoi që rasti të mos politizohet. Organet tona të sigurisë e të rendit po i grumbullojnë informacionet dhe ju kisha lutur që për cjellnim e vëmendje në orët në vazhdim komunikatët e policisë Kosovës, Ministrisë e Punëve të Brendshme dhe të Ministrisë e Punëve të Jashtme dhe të Diasporës. Për vrasjen e policit Nikola Krsmanović ka folur edhe presidenti serb Aleksandar Vučić, i cili ka shprehur ngushëllime për familjarët e tij. Me dhimbje dhe pikëllim të thellë mora lajmin për humbjen tragjike të djalit dhe vëllait tuaj, policit rrim Nikola Krsmanović. Përkushtimi i tij ndaj shërbimit kontribuoi pamos në ruajtjen e sigurisë dhe paqes në vendin ton. Humbja e tij është e pariparueshme jo vetëm për ju, familjen e tij, por për mbar vendin ton. Përveç Nikola Krsmanovićit, i cili u vra nga ky rast i plagosur, mbeti edhe polici tjetër kufitar, Vjekoslav Ilić. Fillimisht u mendua se vrasjen dhe plagosjen e policit e ka bërë Artani, pra vllau i Faton Hajrizit, mirë po më pas u konstatua se Artani qëndron në Gjermani, madje është duke punuar atje, ndërkohë ai për mediat në Kosovë ka thënë se pasaportën e tij ja ka vjedhur vllau i tij Faton Hajrizi, i cili ka marrë në Gjermani dhe më pas e ka shfrytzuar për qëllime të veta. Ndërkohë një ekip i televizionit të shtosat ka qëndruar edhe në Skënderaj, ku jetojnë prindrit e Faton Hajrizit. Nga ky vend filloi historia e tij me krimin. 24 vite më parë, Faton Hajrizi në sheshin Adem Jashari në Skënderaj kishte vrarë një ushtar rus. Jo larg nga ky shesh i qytetit të Skënderajt jetojnë prindërit e të aratisurit Faton Hajrizi. Tashmë djali i tyre dyshohet se ka vrarë një polic në Serbi dhe një tjetër e ka plagosur. Ekipi i televizionit 7 ishte tek prindërit e Hajrizit, por ata nuk deshën të flasin. Për shkak të gjendjes së rënduar emocionale, familja Hajrizi nuk ka pranuar të deklarohet para kamerës, mirë po prap atyre thanë për televizionin se djali i tyre Artan Hajrizi ka një kohë prej ku nuk ka ardhur në Kosovë dhe se pasaporta e tij është vjedhur nga vëllau i tij. Ja, jo, në Gjermani, kjo shku atje, ka morë pasaportin dhe ka shku, ka jo, na e kena lejmë rukë ki pasaportin, ka marë shpe, atë në banet, kur shku në kohë.
Se i është marë pasaporta gjermane, vëllai i Fatonit, Artani, e kuptoi atëherë kur fotografinë e tij e pa nëpër mediat në Kosovë e Serbi. Unë jam i poshtë për veti, edhe mani së më interesën që a kam bojgjinja dhe që a bojnë. Mirë s'ka bo, që di une kush e ka vrova to. Unë së më thonë e ka vrova e aj aj. Të pash brova Fatonit e ka vrova. Aj e bu në dënimin. Familja e Fatonit i kanë bërë thirrje edhe më herët atij që të lajmërohet tek autoritetet kosovare, por siç po shihet, ky nuk i ka dëgjuar. Nëse sa do pak, ne ki hatrin, si prind, si për babë, si për mu, drejtëzajo, drejtësis. Autoritetet e Serbisë kanë njoftuar se tashmë janë arrestuar dy persona në lidhje me vrasjen e policisë dhe plagosjen e policisë tjetër serb, madje ka dyshime se këta dy persona janë me origjinë nga Lugina e Preshevës dhe të njëjtit i kanë ndihmuar Faton Hajrizit për të realizuar pra arratisin e tij nga territori i Serbisë në vendet e Bashkimit Evropian. Për të diskutuar më shumë për këtë çështje, tash do të kemi një lidhje direkte me kolegun tim gazetarin nga Lugina e Preshevës, Hasan Hasani. Përshëndetje Hasan. Përshëndetje edhe për juve. Faleminderit shumë që je pjesë e misionit frontal, pra siç duket Faton Hajrizi për këto kohë të arratisjes së tij pas ka qëndruar në Luginë të Preshevës. Nuk e dini se ka informacione të tilla edhe tek ju? Ajo që deri më tani po shihet edhe në media serbe thuhet që Faton Hajrizi ka qëndruar në Preshevë të paktën sipas informacioneve çifti nga Tutini. Pra, me një vetur tipit Mercedes, kanë arritur që të transportojnë drejt Loznicës tashmë të dyshuarin Faton Hajrizi, i cili më pas të gjithjet informacionit vinë që gjatë ndalimin nga policia komunikacionit në Loznicë, ai përderisa është kërkuar të identifikohet, kanë zjerarëm nga çanta ati dhe ka shkrepur drejt policit 34 vjeçari, cili tashmë është konfirmuar se ka ndruar jetë. Me gjithë fat, ajo që dihet në Preshevë nuk ka ndonjë informacion mesve qytetarëve se mund të ketë qëndruar Faton Hajrizi në Preshevë, po këto të pak të njënë informacioni që vinë nga Ministria Punëve të Brendshme të Republikës Serbisë, konkretisht nga Ivica Dačić, i cili thot se çifti nga Tutini e ka transportuar, do të thot me vetur drejt Loznicës, i cili më pas asaj shkrepe armësh, a i ka ikur në drejtim të Republika Sërbës për mes lumit Drent. Ka informacion edhe nga sot në mediat që qytetarët e kanë hasur Faton Hajrizin, i cili ka kërkuar se a ka ndonjë dalje më shpejt në drejtim të Bosnjës dhe Hercegovinës, por sot policia diku mbi 150 forca policore në Serbi po kërkojnë në për atë pjesë në gjithë territorin, gjithashtu edhe në Republikën Sërbëske ka një mobilizim në kërkim të dyshuarit Faton Hajrizi. Por deri më tani informacionet e vetme mbeten që ai vazhdon të jetë në arrati, ndërka që Ivica Dačić ka hedhur poshtë, ndonse kemi parë edhe në media në Kosovë, deklaratën e vllaut Artanit, cili ka thënë se në Gjermani, ai e shpjegon në intervistën e tij, pra në deklaratat që ka bërë zyrtare, se si ka mundur që Faton Hajrizi të kthehet në Preshevë nga Gjermania, më pas përsëri nga Preshevë niset drejt vendeve të Evropës, konkretisht në Gjermani. Por gjithçka deri më tani janë këto deklarata që sillen media serbe, do të thotë nga zyrtarët e qeverisë serbisë, konkretisht nga Ivica Dačić, por ka edhe raste të tilla nga subjektet politike apo nga qert politik, cilët po e trajtojnë këtë rast si një akt i organizuar nga Kosova, sidomos pas rastit që ndodhi në ambasadën e Izraelit ku mbeti i vrarë një serb, do të thotë. Dhe edhe rasti i sotëm po trajtohet si një akt terrorist, megjithatë deri më tani gjitha këto janë pjesa deklarative e zyrtarëve serb që u bëhet nëpër mediat serb. Emir, apo dihet sepse tashmë siç duket janë arrestuar dy persona të cilët dyshohet se kanë ndihmuar Fatonin në këtë rrugtimin e tij pra nga Lugina e Preshevës për të shkuar në territorin e Bosnjës, së më pas për të shkuar edhe në vende të tjera, kush e di ku ka qenë destinacioni i fundit të tij. Apo keni informacione kush janë këta persona që janë arrestuar? Janë burre grua, cila deri më tani është dhënë personi i cili arrestuar deri më tani thuhet se është Mitat Haxhiç, ndërkaq bashkë me bashkëshortin e tij thuhet se kanë ardhur në Preshevë dhe e kanë marrë Fatonin, më pas do thotë e kanë transportuar drejt Loznicës. Kryesisht dihet që destinacioni i tij ka qenë që të kaloj në Republikën Serbske, më pas për të vazhduar Gjermanisë. Dačić ka thënë se këta dy do thotë ndihmues të Fatonit janë arrestuar,
por po kërkohet edhe për persona tjerë cilët mund të kenë qenë dyshuar apo cilët mund të kenë qenë të organizuar për ta pritur fatonin në një vend takim, si për thuhet se ai i ka thënë taksistit që do duhet të shkonte në një hotel aty ku do të takonte disa persona tjerë me cilët do të vazhdonte rrugën drejt vendeve të tjera. Por deri më tani të arrestuar janë vetëm taksisti dhe gruaja e tij, cilët kanë ndihmuar, do të thotë, fatonin që nga Preshevë shkoi drejt Loznicës, ku aty ka qenë takimi i fundit, do të thotë edhe me. Po këta nuk janë qytetarë të Preshevës, nuk janë shqiptarë të Preshevës, luginës Preshevës që e kanë ndihmuar fatonin? Jo, dy personat janë të Tutinit. Nga qyteti i Tutinit, Mita Thaxhi, bashkuar nga ti deri më tani është vetëm iniciale, nuk është dhënë emri i zyrtare asaj, por ajo që thuhet është që të dy janë nga Tutini. Do thotë nuk bëhet fjalë për shqiptar nga komuna Preshevë, cilët kanë transportuar tashmë të dyshuarin fatona e Rizit. Vendi ku ka ndodhur pra ky krim, le të themi, për vrasjen e policisë së vashtoplagosja një tjetër, sa është larg nga territori i Bosnjës? Thuhet që vendi në Loznicë dikundi ka rreth 350 metra nga lumi Drin. Do thotë ku aty më pas të hym direkt në Republika Srpska. Ashtu si thash, disa nga dëshmitarët cilët policia i ka intervistuar, thonë se kanë takuar një person, për cilin dyshohet se është Fatona Ajrizi, i cili ka pyetur se cila është rruga më e shkurt, apo a ka një dalje, bëhet fjalë për Republika Srpska, dhe si pas gjitha gjasëve, ai mund qëtë aratisur nga lumi Drin dhe mund të kenë kaluar në Republikën Srpska. Por edhe aqe, thash, sot po bëhet një kërkim intenziv, sepse thuhet që pas shkrepjes së armës, ai ka hyrë nëpër Arat me Mistër, ku policia në mënyrë intenzive po kërkon gjithë territorin si në Republikën Srpska, ashtu edhe në pjesën e pikës ku do thotë përgjatë lumit Drin, por deri më tani sipas gjitha informacioneve të cilat në kohë reale vijnë dhe po plasohen në media serbe, nuk ka ndonjë informacion se ai është në vend në Mirë, ishem në lidhje direkte me Hasan Asadin, pra një kolegë nga Luginë e Preshevës, e cili na tregoi për informacione tjera sa i përket mënyrës së arrestimit, mënyrës së arratisjes ose përpjekjes për arratisje të Fatona Ajrizit, ndërkohë edhe përfshirjen e tij në një situatë krimi ku një qytetar ka mbetur i pra një polic serb ka mbetur i vrarë dhe një tjetër është plagosur, gjendja e tij pra është ende e rëndë. Pra, ka kohë që ne që nga kohë e arratisjes jemi duke folur për Fatona Ajrizin edhe në këtë emision, mirë po dhe media tjera. Mirë po përmes një profili të cilin e ka përgatitur kolegu im Genc Godanci, do të kuptoni më shumë se kush është Fatona Ajrizi dhe për çka është i dënuar ai. Si i ri që isha i shafon luft 14, kisha urrejtje ndaj sërmëve dhe rëzve dhe sot kam urrejtje dhe tynë. Urrejtje ati ndaj okupatorëve nuk u zbe as pas përfundimit të luftës. Këtë dëshmoj në vitin 2000, ku si 15 vjeqarë që përshkonte në shkollë, Fatona Ajrizi hasi në një ushtar rus që përshërbente në kuadrë të natës në Skënderaj. Hypa në altë, ja poshë, Kalashnikovin e kishë posë mbrenë, edhe dojla nga vanona tjetër, ja rëmbeva Kalashnikovin e kishë. Edhe më prëvujnë e kisha ushtarau, këse isha 14 vjeqarë në luft, edhe ato e mbusha Kalashnikovin, e qkoqita, se kishpo qkoqit, e mbusha, kur dulja e me mamort nuk kaloshin, e qkrepa, edhe e vrava. Pak pas vrasjes, ajo dërzua tek unmiku, por qëndroj në burgun e Mitrovicës, vetëm për 3 dit. Unë këm lirë në shkullë të haljen, edhe e mi pi dritarës në dvecejs, me du lidhen, këm këtë pi dritë katë. Si i mitur ajo përfshi edhe në një tjetër tentim vrasje, ku pas një grindje me dy persona, arriti që t'i plagos që të dy. Pas një muaj, ajo kap sërish nga ushtarët e Kforit dhe u dënua me 5 vjet burgim, por vetëm për të filluar sërin e ti të arratisjeve, ku më së shumë të buj bëri ajo nga bënstili. Damrat mi kam pru njëzën pite, për kom pos një dritore plastiks. Edhe kënë qkush dritore në plastiks, edhe jenë kënë në dy drodh të ilav. Më dosh me prej të ilav, të në 5 sabojt i kënë prej të ilav. E ndonë i ke pa vrejt. Pa vrejt i shtë, në shtot sabojt të morvesh. Që unë i më ratis vjetë. E veprat penale Ajrizi vazhdoi edhe si i rritur, ku si 18 vjeçar hyri i armatosur e plaçhiti një depo të qytetit të tij për të vazhduar një orë më pas edhe në fshatin e tij. Po aty ai pas një muaji gjuajti shtëpinë një bashkëfshatari me Kalashnikov dhe pas bastisjes në shtëpinë e tij, policia i konfiskoi disa armë.
Por pavarësisht dënimeve, burgosjeve, arratisjet e suksesshme vazhdua ndër vite edhe për 7 herë të tjera, me më të fundit nga burgu i Smerkonicës, ndonë se kishte deklaruar se nuk do ta përsëris më. Ai nga arratia u paraqit disa herë tek sa arsyetonte dhe kushtëzonte kthimin e tij në burg. Nuk është normale unë më mojt 23 vjet burg. 15 vjeçari më rën burg. 40 vjeçari jam sot. E me orën dikëshyrësi që ka qenë në radhët e Serbis, oficer, kur ka qenë poshteti Serbis, oficer, u konë. E me më thamu që upi i gjumi 9 ora, e që upi i gjumi 11 ora, e që upi i gjumi 18, në ora 18. Nga ky vendi panjohur për organet e rendit, 39 vjeçari gjeti kohë edhe të talet me ministrin e brendshëm që tha se kapja ati është vetëm çështje orësh. Kur ja ka një vogël, ke punu në furra që ashtë puna se i kishe dhe uërë të furrajgjis. Nuk më në më kapti mu. Kur së në më kapti? O, minister i punëve të kuta. Mirë po ende pa u bërë dy javë nga ky zhvillim, Faton Hajrizi u bë lajme edhe në fshinjin Verior, pasi po dyshohet se vrau një polic serb e plagosi një tjetër kur ndalua në një kontroll rutinore në Loznicë të Serbisë. Si do qoftë, Faton Hajrizi ka mbajtër 17 vite e 5 muaj të dënimit, kurse deri në arratisjen e tij të fundit, i kishin mbetur edhe 7 vjet e 6 muaj burgim. Për qatë puna dhe e kumajt burgin fort, se e kum njët se një mbrojt i si një antiplon. Se shë a gjau, se mu ka ngronë shumë shok, pi dorës, të armikit e dorës, a herë dhe të mikit e nuk i shalion vetat. Por me gjithë të deklarata, Faton Hajrizi ka vendosur të arratiset fillimisht nga burgu i Smerkonicës për një kohë të gjatë, nuk është ditur se ku ndodhet, mirë po tërë si shduket është marrë vesh sa i kishtë qëndruar në teritorin e Serbisë dhe ka bërë përpjekje që të largohet nga Serbia, mirë po më pas është ndeshur me policinë e këtij shteti, ku dyshohet se ai ka vrarë policin dhe ka plagosur një tjetër. Ngjarja ka ndodhur në kufirin mes pra Serbisë dhe Bosnjë-Hercegovinës dhe më pas asaj se çfarë ka ndodhur, policia e Bosnjës, sigurisht edhe Serbisë, janë duke zhvilluar aktivitete të ndryshme në përpjekje për ta arrestuar Faton Hajrizin, mirë po një gjë e tillë ende nuk ka ndodhur. Për të diskutuar, jo për arrestimin e ti, mirë po, çka nëse eventualisht aj arrestot dhe më pas sigurisht gjykuat për veprat që i ka bërë dhe dyshohet që i ka bërë, tash do të flasim me avokatin Mahmut Halimi. Përshëndetje, zoti Halimi. Përshëndetje. Faleminderit shumë që i pjesë emisionit frontal, ju e keni mbrojt një ku Faton Hajrizin, kur e ka vrarë atë rusin, tash se duket po përballet pra me një situatë tjetër ku dyshohet që ka vrarë një polic serb, një tjetër e ka plagosur rënd. Mirë, po ajo se çfarë neve na intereson do të bisedojmë me ju është çfarë dënimi mund ta pret Faton Hajrizin nëse fillimisht arrestohet e më pas dëshmohet se ai ka kryer këtë krim. Dënim që ashtu siç kam kuptuar nga mediat, ajo është arrestuar dhe identifikuar si Faton Hajrizi. Mirë po, unë ju lëftoj se sa i përket dënimeve të cilat i parashihen edhe në Republikën e Serbisë, thoja se jetë ngjashme me dispozitat e kodit penal të Republikës së Kosovës, vetëm se ai përfshihet në 114 të kodit penal të Republikës së Serbisë, si vrasje e rëndë, për cilën sipas paragrafit 1 parashihet që mund të shqiptohet dënimi jo më pak se 10 vite. Ndërsa elementet kualifikuese të renditura një nga një në nën paragrafin 6 të kodit penal për atëtin 142 është i paraparë nëse të privon nga jeta personin zyrtar apo ushtarak në ushtrimin e detyrave zyrtare, kryesi dënohet pra spaku 10 vjet e maksimumi mund të shqiptohet edhe dënimi me burgim të përjetshëm. Kështu parashihet e parashihet kodi penal i Republikës së Kosovës, duke patur parasysh se ata dy policë kanë qenë pra persona zyrtare në kryerjen e detyrës zyrtare dhe konform tyre rrethanave për momentin është ky kualifikim ligjor i cili mund të aplikohet në rastin e të njëjtit.
Gjithsesi, nëse vërtetohet që Faton Hajrizi ka kryer, se ne vetëm po supozojmë, pra kemi tashmë ajo që dihet është që është gjetur pasaporta e vllait të tij që dyshohet se ky e ka vjedhur vllain dhe ka shfrytzuar, mirë po Faton Hajrizi nuk është arrestuar, ai ndodhet ende në arrati. Unë nuk kam njohuri më të thella, mora informatet gjithashtu se i vllai i tij është pronuncuar se i është vjedhur pasaporta. Ne e dim rastin e Faton Hajrizit që as ka ndëgjuar miq, as ka ndëgjuar shok, as ka ndëgjuar familjar. Mas pakti, nuk e di se atje çka ka ndodhur, çfarë rrethana ka ndodhur ato. Mirë po, po them gjithmonë me prezumimin nëse është ai, nëse është arrestuar, nëse është identifikuar, edhe më pas ju shkurtë që të jetë Nikoli ekipi i tillë dhe pret më ballafaqësuar në të ardhmen me drejtësi. Mm-hmm. Dhe sigurisht që këtë ballafaqje me drejtësinë, domethënë e bën atu ku e ka kryer krimin apo? Kur do? Gjykimi dhe ballafaqimi me drejtësinë ndodh në vendin ku është kryer krimi, në shtetin ku është kryer krimi. Po, vetë është ajo gjykat në territorin ku ka ndodhur krimi. Sa mund të flasim të pas parasysh raportet Kosovë-Serbi, sa mund të flasim për një gjykim të drejt që mund të ndodhë, gjithmonë po flasim nëse? Është herët, me dhonë, ne gjithmonë kemi hezitime dhe kemi mëzbesime të dha, shaj për këtë drejtësisë në Republikën e Kosovës, si do mos në Republikën e Serbisë, si do mos kërën pyte qytetarë shqiptarë të Republikën e Kosovës, që e kanë një diskriminim në shtesë, ose një barë shtesë, ose një guri mbi kokë, e cili e da ndanë pak më tepër se sa në kushte edhe në rëthana normale. Gjëse se i vërë nuk përdu me minimizua rastin, më shtras shumë i randë, të vritët të përjes në shtrimin e dhe të vire vëtare, dhe tjetër të plengosët, ajo është për mu e pa justifik të vërë pa marë pasu se kush është pytje, mirë po, në rëthanat të tila, duhet të frisër zhvillime të mëtejme, që nuk janë, si pas mendimin, të imas pak premtuese për nësë është Fatonin pytje. Edhe për kundër qoftë që është edhe identifikuat që kryse aty në veprave përkazin veprimive të vrasë dhe të plagosis së policit të policve, me sigurisë duhet të pretë edhe një dëlem kapital mirë, po nuk dhjetë qëfar në thonë është ka ndodhe e rast. A ka pasë në një mjetë vërgimit, si që në kamerët e sigurisë, a ka qenë nëjë veni i urbanizum, si kur dhjetë që aty është dikun i ofër të larkë ku firin me Bosnë e Hercegovinën, a ka ndodhe afër patrullës policore, se edhe patrullës policore në publike dhe servisë me vete bajnë kamera, bajnë mjetë e tjera, a u dhëtë të sigurisë. Nuk e di, ato të do të zbardhën ndërko me rrjetet e mëtejme të procedurës, që nuk mundemi ne tash a priori me folë për gjitha ato që ka mundet me qenë, edhe cilat prova e randojnë në këtë rast, kryusin përkasisht nëse identifikohet Fatoni. Mirë Zotë Alimi, falenderoj shumë që ishe pjesë emisionit frontal. Falenderoj që një gujë. Ndërkohë ne i vazhdojmë emisionin frontal, do të mbesim ende me këtë temë, e po tash do të nisim bisedën me Raman Sulejmanin, ish kolonel në policinë e Kosovës. Zoti Sulejmani, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Faleminderit shumë që jepi emisionin frontal. Do të flasim gjatë pra për historinë që lidhet me Faton Hajrizin, përpara se më shkuta atë se çfarë te ajo se çfarë ka ndodhur, fillimisht u menduas nëse apo më thos se dështimi i policisë, po për një kohë gjatë u aratis nga burgu, nuk ishte asë informacion se ku më ndodhën, pra policia e Kosovës nuk arrinë të ta identifikante ose të lokalizën të vendin ku ai qëndrante. Si keni parë ju gjithë këtë zhvillim? Është që tash duhet pranuar se kemi të bëjmë fjallë me një të burgosur profilit të illi cili dykun nën hera sa dhe me tash ka arritër që të ikë nga qendrat korektuese, duke përfshi edhe qendrën korektuese e sigurisë lartë, se le më këto e tjera të mësë zvonë fjallë. Ka ikë shumë herë. Kjo të regonë se ka defektet theksume në regulativen edhe në operativen e shërbimi korektuese të Kosovës, sepse një person i tilë, me gjithat precedent penal, një recidivist,
i veprave të rënda penale, të lloj-llojshme, sepse opinioni ato e njeh vetëm duke theksuar që e ka vrarë ushtarin rus, pa i ka bërë shumë vepra tjera penale. Çfarë vepra s'ka pas? Ka pas vepra grabitje, plagosje, grabitje bashkë fshatarëve diku në atë region, të tjerë shumë vepra penale. Të kësaj kategorie ai ka marr pjesë shumë herë. Edhe atë gjatë edhe jo ky identifikohet si vrasës i ushtarit rus dhe më pas opinioni në farë krijoni farë simpatie. Po, e krijoni simpatie dhe ai po e shfryzon me të madhe këtë. Mirpo ky rast, domos sa herë ka dalë nga burgu, duke qëndruar shkurt apo pak më gjatë, ai ka kryer atë vepra penale edhe në atë periudhë kohore. Të mëdha, domon duke që nuk kemi të bëjmë aty me një person që i ka ndodhur ai rasti me ushtarin rus dhe është i tillë. Por kemi një mëri veprave ndryshme penale kundër pasurisë, domthonë vjedhje, grabitje, plagosje me qëllim të grabitjes etj. Që e bojnë një kaliber bukur të rrezikshëm të një kriminali ordiner, i cili nuk ka ndaj përcaktim se por gjitha ato vepra që mundsohen nëntë por veprat penale që i krijojnë pasuri shpejt ai i ka kryer ato vepra penale. Vjedhja që i bën. Vjedhje, grabitje etj. Dhe tash si duket kishte ndryshuar kohët fundit, pra nga rrotësia e fundit ai kishte ndryshuar edhe në sjellje, madje kishte një vlerësim edhe nga shërbimi korrektues dhe pikërisht për këtë arsye ai u vendos që të dërgohet edhe në Smërkonicë. A ndryshojnë ta njerëz apo veç e prisin momentin? Jo, ky tash me shkatësit e tina, përveç shkatësive që i ka pasë për mua ratisë dhe me gjithë kanale dhe në citatat pothuajset pa mundshme, aja ka pasë edhe një shkatësi bukur të madhe që të krijoj njerëz, t'i besoj njerëzit, cilët në atë mënyrë edhe të shtiret se është i resocializum, është i ndëgjushëm e tjera, që rasti i fundit ndodhë sa i ka qenë vetëm në vikend, ilë shumë para disa dite, edhe është këthy, për të organizuar pastaj ratisën i ken nga qendra. Po mu më habit edhe një situatë tjetër se... Po, veç, dështë me kjo puna, kjo ka organizuar ratisjen, kur ka qenë jashtë, me njerëz, me këto kontakte, me këto... Sigurisht se po. Une, jo me bindë se po, i ka bo atë para pregaditës, e atë rastisht, e nuk e ka bo. Asë një vepra i rastisht se ka bo. Po më habit se për të ardhur, sepse i kemi në tri loj kategorisht të qendrave korektuse, të mbyllën, gjysëm topne dhe topne. Po. Tash kuj ka qëndruar në një qendrë korektuese në Smërkovënis e tipit hapur, ku njerëzit e depunojnë, kthehen mbrëmje, i bojnë aktivitet, po thuj se sikur se me qenë vetëm se mbrëmjen e bojnë gjumin aty. Dhe tash aj për me ardhë aty, ajo qendrë e tipit hapur është e dizajnume e tilë që vetëm kryset e veprave të leta penale. Aty kanë të drejten që fitojnë atë privilegjë, të dhe mashtu. Por pse këto e kam pru aty, kjo është diskutabile, sepse kjo mes një mënyrë, mes një sielje, mes një vepër që e ka kry, kjo nuk e ka meritu tjetë jo në qendër tipit hapër, pas gjysëm të hapër. Ishte përmirësuar në ndërkohë? Pa, ishte përmirësuar, po prapë se prapë profili ti nën herë me i këdikush, atër që ka dënë tjetër me i besu që aj prapë vazhdojnë edhe kurdo që i teket aj vazhdojnë edhe bënë vepra tjera penale, është i pa përmirësushëm. është tip i tili njeriut, i cili kur të digjoj që ekip e bashkëpisedon me ta, tjep me një bindi se aj është shumë i inteligent edhe shumë i shkaft me i shvizu situatat dhe me të regu dhe me ushtirë se është i tilë. Mirë po, nuk është duftaj me ardhatë. Ta është që është i shqipimi korektus se pse ajo është klasifiku me dalë atje, se nuk është duftë se pastaj që ta është e kemi situatë se e ka mujtë me ikë, shumë situatë, ka mujtë me ikë edhe pej qëndrimit në vikend që ka qenë atje, tjera. Por kjo është që është që duhet të analizuar vetë shqipimi korektus e të shqoj se a i kanë regulativet e tila, apo ka një defekt, sepse funit edhe aty është sistemi monitorimi, qendrë operative, edhe tipit hapur i qendrëve korektuse, edhe diçka aty ka dështu, apo edhe dikush i më dështë edhe i kanë dihmu, sepse gjithmonë nevojitet edhe dikush me të qoftë me mësë veprim, apo me veprim, ti o mundësoj që të realizoni atë qëllim. Ta shtu është dhe një qashtë e diskutabili për mund, këtë situatë, duke përgjithë situatën e tanishme. Këj momenti kër është arratis për Smërkovënice, këj nuk shumë pak besoj sa i këj ka shku në atë regionin, se edhe vendbanimin e vetë këj ka në klinë turta, në Skënderaj. Nuk ka shku këtë, se këj ka ditë që atë mas pari kërkohet atë. Këj ka shku, ku ka mujtë me shku. Këj ka mujtë me shku në vendet tjera. Tash po delë, sepse si mas informacion, më i kumë lezu në shtypë edhe të Sërbis, po edhe në shtypin tonë, këj tash nëse nga tutini një taksist, me bashkurët në vetë, e pas ka marë supozimër se e kanë marë në preshevë. Ta shkuj, që ka kërku në preshevë ati, nëse këj ka mujtë me pasë
njerëz njofshëm atje dhe mu largu. Pe jarë ati jesu me shku drejtën për shemë, që ndru drejtë të ditë të i bo filma, edhe videoje të i postu në për rjetët sociale, të i bo ushtrime, tjera, tjera, mund ndodhë që ka qëndru atje. Dhe pastaj e ka pregadit rrugtimin, po duke sepse ai atëherë nëse ka qenë në region të Preshevës, ai domosdo ka dush me kalunë për Serbinë dhe me shku drejtim. Po tash është simptomatike pse në Bosnë. Ai më thon me shku në Kroaci apo në shtetet perëndimore, po pse në Bosnë? Tash ti Bosnia është një farë oaze këty në. Po është një farë oaze, po sa të godon Bosnia komplet kufiri me Republikën e Serbisë, edhe Bjelina, edhe kjo te Loznica aty, këto janë pjesë të Republikës Srpske. Aha, po. Kështu që Koti si me qenë Serbi, edhe aty jeni njëtë në kote, nuk mëni me pas diçka në imështetës, e të njeri ju kërë shkën t'ik, du të me gjithë një lidhe të ata kërë shepret. Tash kuj taksisti, musliman duke të kishtë e qenë, kuj ndo tash me shku pej të tinit me morën për Preshev, edhe kjo simptomatika, në shtati kusht tjetër e ka qute aty, edhe pasaj e ka moraj me një detyr me dërgu të e dikon. Po tash, kuj ku... E qështë që i ka kryu përshan këto lidhe? Qështë që kryan njëri? Po i ka ndihmu njëzit, kuj vetë është e pa mundër me njoftë kuj njëzit ashtu, po i ka ndihmu njëzit, dhe më... Qështë kujtë kuj me ikë prej teritorit Kosovës pa therë në kam, që thojnë? Po tash, që një kufini është i tilë dhe ajo pjesa tje, po dhe kjo pjesa ka preshive që mund me dalë. Se kufini nuk mundet hermetikisht me mbyllë, nështë një pjesë të Kosovës. Jo, vishte kufini, po për shamëll, nëse ka shku prej Smekonicës, dhejnë në kufi me Sërbinë, dhe ka kalu dhe patrulla, e ka kalu dhe stacionë. Asë njëherë nuk e më hoj, asë nuk me ndoj se nuk ka pas dikon që i ka ndihmu. Mirë po, kjo po të thëmë shkatsit e tina, kjo ka mujtë edhe më burg me pas kontakt me njëzë në dryshëm, që jenë veprat dryshme penale, se ka stash bukur të gjatë në përburgje, kështë nga nejtë, edhe ka mujtë me pas njëzë që mujtë, që dhe në ditë fështira i ka ndalë në dihme atina. Po kjo tash habit dokumentacioni i, se kjo nëse ka qenë si mas vlajt tina, në Hanovera, po zdi ku ke një qytet, ka qenë Gjermani, atër shkallipi me arën Bosnë, ko. Më këthy dhe i... Edhe herë më këthy në pikën zero, ko. Kjo nuk e besojnë, në punë e besojnë që kjo e ke pregati i terenin, ndoshta e ka dërgu vlavi vetë dokumenta që i me identitet vlaut vetë, sepse kjo kështë ekspozu rëzikut bukur të madhë nëse ishte kështë të dhëtu me dokumentacion si Faton Hajriz me po në përkuvi, se kjo nuk ka ditë, fletë rështimi, a është të shumë fletë rështimë dërkomtora, po si të mos në Kosovë, nëse sa ka qenë, nëse ka qenë, se unë po besoj që e ka lëshumë kjo Kosovë, në ka qenë në të regionat jetë të Preshevës, edhe është mundu që me dokumentacion të lotë vetë, ajo është leje qendrim Gjermanë që do këtë në media që e kanë publiku, edhe se tash kjo arsvetimi vlajtë se ka qene ja ka vjedhë dokumentat, kjo nuk pinuj, se se besa në skur. Nuk qëndranë po thu, që ajo që fa... Unë besoj që ja ka, ose ja ka dërguaj për mes posës, për mes njerëzve tjerë, tash është sezone e ardhjes, njerëzve për i visëve të ndryshme, e ja ka pru dikur që kjo me i marë, ato me i shfrizu, sepse kishtë në gjashmiri, jo 100%, po gjashmiri bukur të madhe, patin në fotografi, mujke me u dokë që jenë, edhe pse pak me analizu, dokë këse ka ndryshim, mes vlajt edhe tina në fotografi. Po unë i besoj kësaj variante. Po e thani se dhe vlajt ti ka qenë bashkëpunturi i kësoj ratisi, kësoj lëviz. Po tashti nëse dokumentohet kjo, zonë, po flasëm e supozime, nëse dokumentohet kjo, atër dhonë janë ndim e personit të arrestuar, të ratisur nga qëfë nga burgja, po pas kryes veprës penale, është veprë penale në veti. A i ka shkaktur veprë penale, dhe më mbetë faktin që qëfar dë forme e ka ndihmue. Edhe në këtë form, kjo është bili bukur me arondë, edhe se kjo ka qenë gjenje edhe në me pas nonë në Kosovë, me këtë qytatë, kjo pregadit, kjo edhe ka paralejmu, që shdo kur që më nonë nuk dohet mirë me mua dhe është kërcnu në fakt. Edhe kishë pësu në qëtë mënyrë, kishë në pësu këtë që e kishë nalë dikur, sepse kjo se ka të liru, a se ka leju që me afru edhe me po dikur, nështë që ka pasë në qonë, tash nuk e dimna, se kjo ka qeni i dyshjente dhe për trektimin narkotik për para e për edhe vepra, edhe për këtë loj vepra penale. A ju karo juve mu merë me rostë? Ka qenë i dyshim të këj, por edhe me jashtë e është përfuen me basë informacionë inteligente, se nuk e dinë, dojë ka pas në i proces, i finalizumë dhe i dokumentumë, por ka qenë i evoluumë kënë shumë vepra penale. Këj ka qenë me kaliber një person, me një president penal, jo vetëm këtu në vendurë, po edhe me përmosa ndërkomtare. A është doshur të adin autoritetet, pra profilin e ti? Po ata e kanë ditë se ata e kanë dosje krejtë ata e kanë posë. Jo, fakti që e kanë lonë në tipin e njëri. Ata e kanë posë dosje, e kanë lonë se qështë e ka arritë këpër diso kohë në vite, edhe i ka është mishru me ata njëzë aty edhe e kanë leju, se kjo është kulmi kër dikonel shonë në vikendet të kthejet me fjallë,
ja kam dhënë fjalën e kështu kështu me atë fjalë për ligji institucionet legjislatuese nuk do të ta lejojnë veten që punojnë me kësi llafe me premtime të tilla e një personi se kështu ky ka qenë i rrezikshëm edhe ka shumë mësuar dikush tjetër sepse rasti ka ndodhur në Serbi ka shumë vizavi më ndodhen në Kosovë ka shumë më vrasën ai policë Kosovës në sekret jo, kurdo që e kish nol ky ka qenë kërkim kurdo që e kish nol ky mendon që e din ata se kush është ky edhe pse aty në Serbi kanë thonë çelë çantën sa ata njerëz kanë pasi din kurse se na nuk kemi në bashkëpunim me Serbinë nuk besoj se kanë shumë me ditë patrullat ata kanë qenë patrulla kufitare të pjesës kufinit me Serbisë dhe Bosnës atje dhe unë besoj që ai fort dhe larg nuk ka shumë të larguar sepse ai nuk tashti edhe ka të bëjë me to, nuk është vllavi i tij aty hiç, po ky duhet më shehën, unë besoj që është ky pyetja aty edhe dikun tash se kum shefet gjatë ditës nuk këta edhe për kësi lloj vepra apo kësi rratisës ata ditë nuk udhtojnë, por vetëm në orë të vonshme kur është pak më e sigurt, më errë. Por këta ditë nuk lëvizin. Nuk lëvizin sepse mund me u pa, mund me u vërejt aty çdo kurse e shefë raporton atje sepse ajo pjesë është popullume me banor të nacionalitetit serb etj, por sidoqoftë kurdo që e shefë raporton, kështu që nota është më e sigurt për ta. Po flas nga praktika e përgjithshme. Por kjo habit se si është leju tash për shembull ai tash edhe arratisja e fundit pe një qendër të hapur ai nuk ka shumë sepse aty mund çdo kush me edhe në weekend me lëshuar mos më ky apo gjatë ditës mos më ardh me bë gjumin aty edhe e ndodh mirë po ky kaliber i tillë pse është aty pse ka pas vënën kjo është çështje tjetër që duhet tetohet do të shqiptohet aq ndaj përgjithësia po dikush që prapse nuk e ka pa atë në qendër operative ku të monitorimi i kamerave gjithë gjëja kanë atë të monitorojmë pse ja kanë dhënë apo dikush i ka mbyllë sfidën se ky është largu ajo është tash çështje që duhet më uhetuar dhe më dokumentuar si e tillë pse nuk u arrestu nga policia e Kosovës pra ai doli nga qendra paraburgime në derisa është alarmu orën jo ai kir nuk e ka prit aty s'po besoj domethënë ka dalë çfarë ndoshta edhe ka prit ndoshta edhe ka prit ja ndoshta ka prit se qyra ky nuk e ka lënë rastit ky nuk është person tash me ky ka përgatitur zonat aty kur dal mbrane një orë dy ka shumë mëshuar Kosovën disa ka problem se ky nuk ka shkuar ashtu ndrasi hajt se po ikje tani me noi se ka më shku jo ky se bën atë gabim edhe ashtu e ka organizuar sepse situata e tjera nuk e besoj ky ka ikë me paramendim edhe me plan detajuar se ka edhe si po si ka duket se qëllimi i tij ka paska qenë me shku sigurisht shtetet perëndimore dhe atë vllau apo në afërsia të dikon edhe më ushmong kthimit edhe kapi sepse ai më shumë ka tash gati sa ka burg për vepra penale çaj ka burg për shtesa ik zgjatë dënimi ik zgjatë dënimi edhe kështu që ju ka akumuluar komplet ai far pjesa aty edhe tash ai e din që dikun edhe 6-7 vjet atë tetë se disa i kanë bërë 70 vjet dikun i kanë bërë me tash ti vizavi ato 70 vjet shkojnë 10 sepse minimum edhe ai gjithmonë sa afrohet me la çaqë për trin prap Edhe e mostrosen për veprën që dyshohet se ka bëu vrasjen e policisë, që siç e tha edhe Mamut Halimi, pra fol edhe për dënimin maksimal. Ai dinë situatat, kujtohet pjesë drenicës kur dalën si armata kombëtare shqiptare në ato me maska, kjo ka qenë pjesë e tyre. Në shumë të rasteve. A edhe po. Ma kush. Dyshim, po. Dyshim edhe për ato edhe veri edhe atë pjesën që dalën i maskuar edhe i grabitshin kalimtar të rastit nëpër Si pjesori i AKSH-s. Po. Ajo parasit lloj forma, çu shi ka ardhur situata me friguat ata njerëzit edhe ku ka i ka rrafa, i ka maltretuar disa, i ka plagos njerëzit që kanë edhe e kanë njoft. Mhm. Po. Nuk nga kjo shumë e vërtetë që se ky avokati nuk ka dëgjuar kjo askënd. Sepse dikush që ja ka dashur mirën e ka këshillu pak më ndryshi, por ai është tip i tillë, tip i personit sepse funit atë vrasjen e ushtarit serb ai ka qenë mitër në atë kohë, ai ka marrë dënim si lloj mase korrektuese dhe ka kryer shkollimin dhe punën. Pas 10 vjeta diçka më duket, edhe ka kryer por krejt vepra të tjera i ka kryer pas moshës 18 vjeçore këto vepra të grabitje, tentim. Por ju në atë kohë keni qenë policë të Kosovës dhe keni identifikuar këto si pjesëtarë AKSH-s që ka dalë ka bërë informacionet kanë qenë se gjithmonë këto s'ke mujt me zonë vepra ashtu shumë për këto vepra të tjera është dënuar. Pastaj por kanë qenë informacione që ai është po në për atë pjesë edhe është u sill me atë formë veprimit atë. Pse s'ka mujt mo kap, mo identifikuar. Po siç thash,
ky e ka kriju edhe tash, po edhe në të kalumën, e ka kriju një lloj imazhi, njerëzit janë po kshyrin sidomos një pjesë trive me një lloj simpatie për të edhe e kanë sepse ky po e shfrytëzon atë pjesën pozitive tash si lloj patrioti, si lloj personi i cili ka kontribuar për Kosovën etj. Në këtë formë, kësi kontributi veç i ka bërë dëm Kosovës, asnjëherë dobi diçka nuk i ka bërë dhe e ka krijuar atë. Ndoshta edhe dikush e ka ditë, e kanë mojtë, e kanë en pej venit në ven. E kanë motivu, besa. E kanë motivu, edhe këtë ashtë, si që shë, këtë ashtë e ka bo, edhe për më duke që këtë e kotë pa mundën me menu që jeton jasht masave të ndërshkuse, sepse është mësu si i tilë, këtë tjetë i ka shku, për thuj që tash Sovjet i ka bo. Po. Ky 17 vjetë, si shduket, ka vujt dënim. Po. Por ky ka thonë edhe në këto paracitje që i kesh në për rritë sociali, këtë e që nuk e kam dërmend bo me bo krime. A do të mi besu në anë e deklaratët e ti? Jo, nuk i besohet tina. Tipi tina nuk i besohet. Ky ka thonë shumë therë, nuk e kom dërmend këto, nuk e kom dërmend ato, po këti nuk i besohet. Ky nuk, absolut, asë një element nuk ka për t'i besu ati, diçka si kur deklaron, sepse do të veprën që atë njërë. Kush mundë mi bimë, tha njërës me ndryshu? Për, si që ajt, ashtë, edhe denimet jenë mas korektuse, mas resocializuse, për me këthy se antarë do bishëm qëqërisë. Por ky dej tash nuk është arrit. Tash sa është punu në burge me psikologe, pedagoge, aty është diçka tjetër, sa kanë arrit me ndapej, se ky tash atje u shoqënu më duket me kriminal të tjerë, vetëm po. Çka i ka specializuar ato profesionet të tjera? Po, çau mësu për këtë. Edhe mësu për tyne se përndryshe nuk po e shoh që diçka pozitiv ka bën, nuk e ka treguar paktën me që tash te ka kohën për shembull me menu për sa të kujdo me kriju një familje, me bë diçka për jetën e vet. Ky ato nuk e ka treguar asnjëherë, se po më duket atje më shumë është helmuar dhe është indoktrinu me sjellje të tjera, se sa që ka më edhe kështu që është dështim edhe i masave korrektuese sistemit tonë që është i tillë, edhe pak a shumë nuk i kanë kushtuar rëndësi atje me pas ky mësmu përzime të tjerë, pak të nësa ka qenë moshen edhe të mitur, sepse pastaj kur të pjeket është pak ma ndryshe, por tash jemi ku jemi ky. Është vështirë me identifiku këta njerëz kur arratisen ose më thon ndryshe pse me kaq pse nuk arrestu kë najti sa gati 2 javë në arrati, pse nuk mojtën me policia e Kosovës, institucionet tjera të sigurisë me lokalizu, me identifiku, me ditë ku është ky. Po tash ti nëse ndërlidhe me situatë të sodit, ky ka vepruar në atë mënyrën e vet, mënyrën që si ka lanë rasi, sepse ky asë një minut ky nuk ka shku në vendindjet vetë. Kërë që askush nuk ka pas një hori, apo shumë pak, ndese ka pas dikush një person që ka mujtë me i dhonë mështetje dhe me transportu dhe i një venë atje, se ky ka shku që absolut kunja sa kishë morë menë që ky është në Preshevë, apo në atë region. Kërë që ky s'ka rëziku, edhe askush s'ka mujtë me dhonë informacione, se tash e ka po, apo është po këtu apo çka po diun kanë dëgjuar dikush për dikonja është për hap sepse tu na është problem u mojt sekretet e po që shumë që ka çm shef për Preshevën për shembull nëse ka mojt atë se çka Preshevë është një vend ky tash dështë me zështë me pranu, kjo e ka kryuat profilin dhe imajin e vetë. Simpatin e vetë. Simpatin për ushtarin rusë, dhe kjo tash është sikur një loj heroj, ashtu në dhojza, edhe si i tilë është trajtua atje, dhe e kanë pa që du të me indimu, kjo sepse ma shumë e fajsojnë shtetin, sepse se sa të vetë për veprimet e veta që i ka baj. E këtu veprimet që i baj ke dilke në rritës sociale o parat qëtë ke, ju si profesionist, a keni mujtë me identifiku diçka, ose në qëfar forme kanë mujt për shembull hetojësia, policia, KI-ja me identifiku diçka që më dit. Po ata kishin mujt për shembull sepse unë kam po tupi një shishe me ujë që unë thojsha besoj që policia e Kosovës se kanë parasysh hetojësia në bazë të amballazhit, domethënë ti mund të dit. Po veç siç mënyra më ona teknologjike po flas. Ky nëse kishmi me pas informata se çfarë telefoni përdor ky. Se ky në atë moment ky nuk është as naiv, po supozojmë se pej Preshevë kë ka marrë një telefon të aty në atje dikun që ti s'ke mujtë se nëse nuk e ki ti telefonin, nuk mund është ato IP-at apo me përmes GPS-e, përmes orientimin të hapsirë me lokalizu. Për nëshë me pas ditë se përdorë telefona, x telefona, ato që ato mujnë me përmes edhe për është i fikun telefoni me orientu në hapsirë se edhe me lokalizu se ku gjendet.
ato ekzistojnë pajiset dhe i ka policia Kosovës, por derisa ju nuk e dini, ai një muri atje me bloka e një farë ndërtese, çdo kun ka shkoj shkia si ndërtesa, edhe ishte i kujdesshëm kur qitë ke dhe kur i bëj ka ato pompat, edhe i qitë ke vetëm ato pjesë, ku si opin një signal që ku janë ato asë me një firma, dhe qka i ka shmonga e to, nuk i ka bëhatë nga bëjtë. Që ta bloka pak të dhoshin për shtypin që ajo është që të dikon, dhe më dhonë nuk është... Dikon që të se na nuk dalojmë shumë, se na edhim që me vite njës dimojnë shpijat e pa përfundumë dhe ka dhe tu nasit dhe mas luftës, po ka dhe pjesa në ena. Ta mën ambientu, do ke që është një... Po, i juni. I juni, po, jo, ku është të kështë, jo. Unë e kom supozu që dikun ka Shqipria eventualisht, nëse ka dalë dikun Maldzi, si pak Macedoni, po nuk kom ka shumë e një anë atje, sepse në Serbi, kom bëndu që mund dikush me... ku më ditë me akuzullu për nalin tash njëzit edhe heq pa faj atje në për që po kaloj në për Serbi, e le mo këtë që është i zonës Drenicës, ata si të është të saj zone, patën e spatën informacion, ata pa i arrestojnë dhe për i nështrohën gjaja se hetimeve dhe verifikimeve dhe tjera, tjera si dyshim për pjesëmarje në luftë tjera, që atje në mundë smurësh me gjithë, asë kur që gati që të gjithë kanë qenë të nga shumë luftë. Kështu që ato që të nash të asoj zonaj për pjesëmarrjen në ushtri qëlimtore, sigurisht se është, por veprat e tjera atave që supozojnë se ata nuk mujnë me pas asil. Ndërku, kë përpos që paracitje në përrijetës sociale, bajke hajgore dhe me institucionit e Republikës Kosovës. Pa e ka pas atë komoditet. Pse i avam, pse i avam kë komoditet? Me gjithat komoditet ka folke, ti për një vend sigur dikun ka qenë, kështu që ai ka qenë jashtë mundësisë territorit Kosovë, kështu që nuk e ka pas gojnë, forse a mujnë me nëllë policia, vetëm se edhe ka qeni sigur të saj përket veprimit të policisë të Kosovës, që ata jashtë Kosovës mujnë me nëllë. Ose bashkëpunimit, që nuk kanë fore bashkëpunimit. Edhe ka ditë që bashkëpunim nuk kemi në me ta, në asë një variant, edhe kështë që tash a i po ajo mbetët, sigurisht se tash ajo është arrestu me gjithë bashkëshorët, a i vozisi, atë në një hotel në Bjeline, Bjelina është në Bosnë atje, pjesën, edhe tash a i ka dhonë disa deklarata kontradiktore, tash po mbetët me ushiqu, pse tash Preshev, Bjelin, për ka mujt me i ratë. Pra, ta i bje këta dy që në arrestujen, ko të e prit këto, apo? Pa, tash sigurisht, po, se a i tash të regore. Në një restorante që në arrestua. Sigurisht se po, a i nëse ka ja ka aranxhu dikush, apo do shta krejt tjetër person e ka transportu dheri të pjesa po, që është e Serbis, po që shmon knena ka kraleve, që ka bëti unë në për qëfar pjesë që ka shmitzu, edhe pastaj medalja tje ka Tutinje, Novi Pazarje, Sienice, vizavi me shku për drejt Bosës, ti të Nuzhice, Loznice, vjen ato qytetet e Serbis, dhe ka mujt me prit, a i se me ardha i prit Tutinit me morën Preshev, pak e besoj atë variantë, dhe pse është e mundshme, por dikush tjetër me qëvotu, atër me adurëzuat i tjetër, që ashtu njerëzve sigur që i kanë, edhe i kanë gjetë, apo i ka gjetë këj vetë, apo dikush tjetër që i kanë dimu për i për i saj pjesë. Se kryoj këtë rjetë, ka shëmirë? Po e ka përvojën e gjatë, e ka përvojën e qëndrimit në për burgje gjatë me njerëz, ka edhe sa ka qenë liri pak, sa ka qenë në për periode ndryshme kohore, po edhe gjatë qëndrimit në qendrat korektuese, ka kriju një lajë morgje dhe njerëzit për mes Facebookit dhe penjë uftish, unë e kom pa sa vetë thëjke sa i kom mështeti në përkrajin njerëzve gjithë ndejë. Dhe si shduket ke përkrajet e i për të e morë në qafë? Po, e tash pa ta e kanë morë në qafë, a i tash ti që ku ka përvëndu atje, ku mas pak ti nështë a e ka dëshiru, se funit, a petë pej delë që matematikën e ka bëtë gabume, sepse me pasë nëllë këtu, ka mujtë si një mas, diqka me kalu ma letë, se është dalë për qendrës të hapën dhe me sigurisht se nuk ish kalu pa ndërshku, për me vartu dhe me kry një herët burgë dhe me dalë që qytetari lirë, por i ka bo logaritë, dëllash të shohin të lash e tjera. A mund të shpëtoj edhe arrestimit mas kësoj situate? Është problem se ai kudo që është. Tash ata kanë me shpallë, flet, dhe sa i kompletojnë e tipit në flesht rështim ndërkomtar, edhe tuna, edhe pse s'ke marveshje me ta, institucionet ndërkomtare, e uleksi, sigurin se ja dërzojnë. Sa është një vepër penale që nuk ka të bëjë me politikë, nuk ka të bëjë vepër ordinere, vepër e rëndë penale, vrasje e rëndë, kështu që kemi pas rast që edhe i Serbisë me marrë në të rast, po edhe na ajo është një lloj bashkëpunimi i pashkruar, por ndodha, sepse nëse nuk arrestohet, se ky arrestis, nëse nuk arrestohet, ku mund të jetë destinacioni i tij? Po tash ai nuk ka fort zgjidhje tash nëse ka met në territor, edhe tash i duan një kohë bukur, jo bash e shkurt kohore, me u shmong me dhëtu që ashtu natën e me u mshef ditën e nëse arrin dikur të ejnë i pjes, dikur nëse ja dërgon se tash ai mjet
të komunikimit po. Telefon, se më duket vetëm dokumentet i kanë i kanë mbetë atë në taksi. Edhe tash ai mundet me gjetë ja tak edhe njerëz që mbështesin edhe të tjerë edhe tash nëse ka menduar me shku drejt shtetit ku ka vllonat në Gjermani apo në Bashkimin Evropian, kudo që është ai pas pranimit, flet rreshtimit ndërkombëtar, ai do të ndalet dhe ekstradohet sigurisht në Serbi atje ku ka kryer veprën penale, ku do të zhvillohet të procedura. Edhe hetimore, po edhe gjykimi gjyqi atë. Sepse edhe një herë kur ishte arratisur, kishte shkuar deri në Gjermani. Pa asnjë problem. Po, ka shku. Qysh ja bën këta njerëz? Po ka shku, se shiqja tash na kemi pas një, ju e dini edhe fund 2015, se në fund 2014, se fillim 2015, ai egzodi i shtetasve tonë, tash se din cilin ku ka qenë atje, po edhe migrantët e shteteve treta që po shfrytëzojnë Kosovën si vend tranzit, ai ju ka bashkangjitur në grupin sepse vet ai kikrik nuk ka ecë aty. Jo, do thonë kjo rim shku. Sepse Bosna ka qenë gjithmonë destinacioni krejt që kanë kaluar për Kosovë. Në për Serbi, ata kanë përfunduar në Bosnë. Pastaj Bosna kanë qenë në qendër e grumbullimit pa të arritë atë derisa kanë qenë aktiv në polici deri në 10,000 vet në për kantone ndryshme të Bosnës që kanë bota atë tentojnë me hyrën Kroaci apo me shku drejtim Slovenisë, kështu që ai ka mund të mos bashkangjitur në një grup. E kur bashkangjit me një grup të azilantëve, atër mundesh edhe pak më u kam u flu, apo edhe me shtetas të Kosovës, si ka qenë një kohë, edhe pse tash nuk e kemi atë situatë me shtetas tonë, po fund 2014, fillim 2015, ka qenë egzod bukur i madh i shtetasve të Kosovës, drejt shtetëve të bashkimit evropian, që të gjithë përmes Serbisë, përmes formave ndryshme, shkures me autobus deri atje, pastaj përmes Hungari, etjera, format rrugë të rrugët e ndryshme të kontrabandimit me migrantës, ato vepra në tila, kur bin prej grupeve ndryshme kriminali që i kontrabandojnë. Për fond, një qështje që është diskutuar gjatë për fatonin që kur është arratisur kënë nga Burgu, kanë thonë që edhe është përmendur rastën e përbut në Shtetit Bashkuarët Amerikës, të pos parasysh aftësi që i përmendet edhe ju të këtina dhe formimi i tin që së forme që është formuar, shtetet e ndryshme i shfrytëzojnë aftësitë e tij për qëllime të veta. A mendoni se shteti i Kosovës ka mujt me shfrytëzuar këta për qëllime të veta, s'po thar në këtë situatë, po duke pasur një burgosur të aftë, le të themi, dhe çfarë i tillë ka qenë ky, a ka mujt shteti për shkak të shfrytëzuar për qëllime të veta? Për shkak kjo është praktik më shumë e shteteve diktatoriale. Apo a? Edhe në Serbi që ka qenë me legjien e me grupin e tina kriminale që kanë qenë i kanë nxjerr pej burgi dhe ata kanë bën masakrat më në Kosovë po. Mdhaja në Kosovë dhe në Bosnë i kanë kryer ata. Çashtu i ki edhe në Rusi për që përdorën ata për shtetet demokratike, nuk është kjo praktik. Nuk është kjo praktik me marrë shërbim pe tyne sepse janë organet e mirëfillta që janë të paguar për atë punë specializuar, kështu që nuk i besohet sepse ai në moment saktum ai tan rën. Nuk mund t'i besohat absolut ati kalibrit njerëzve që kanë për mu kanë një loj edhe anën psiqike, e kanë ngulit në qatë mënyrë, edhe ata jenë papërmisushëm, po thoi se. Unë të falenderoj shumë që ishe në emisionin frontal. Ishte knasif. Ndërkohë shikus të ndërruar në vërdojme emisionin frontal me informacionet të tjera, është arrestuar ish ushtari ushtrisë qlimtare të Kosovës Blerem Ramadani në Maqedoninë e Veriut me fletë arrest që e galshuar Serbia. Qeveria e Kosovës ka thënë se është në kontakt pra me shtetin fqin Maqedoninë e Veriut. Këtë pikë kufitare e kalonin shpesh herë me bashkëshorten, por pas ditën e së mërkurës gjatë rrugës për Tetov, atyre ju bën një kontrol më i detajuar. Pas i morën dokumentet, Blerem Ramadani përfundoi në pranga. Krej që ka ndodhi në Maqedoninë e Veriut e tregon me detajesh gruaja ati në një përgjigje me shkrem. Po më bënd të shëqri për në qytetin e Tetovës, pasi unë studioj atje. Në kanë dalë, kanë thënë që ndalesa është përshka këtë pjesmarje së ti në UQK, bazuar në një flet arestim të lëshuar nga Serbia. Kanë folur me ta, mirë ka qenë sjellja e tyre ndaj ti dhe ndaj meje. Mirë po këtë arestim po konsiderojnë të padrejt organizata veteranve të luftës së UQK-s në Ferizaj. Akuzat ndaj ti, këta po i cilësojnë si të fabrikuara nga Serbia, si që kanë vepruar edhe në të kaluarën. Kjo është një padrejtësi që për në ndodhë dhe sot 25 vite pas luftës, gjithë me i veteranve që kemi luftuar për lirinë e Kosovës, një luftë të drejtë, një luftë për shtirim, nërsa endë sot ne përbortën pasurët e soj luftë. Burgimi i lirinët është realisht një shkelje dhe ne besojmë që shteti Maqedonë, Shtetë Maqedonë sot do të lirojë blerimin për të kthyer në shtëpi të familjes. Nën kryetari i OVL-s ka edhe një kërkesë për institucionet.
këto lista jenë të pa drejta. Këto lista nga shtetet që i kemi mite, realisht si shteti Maqedonisë, do të fshihen nga sistemi. Nuk do të pësojmë ne nga këto lista. Kuptohet nga shtetet e Serbisë ne nuk presim diçka më të mirë, po reagimi jonë është i ohsh për në atë aspektin që mos të ndodh ndë një ekstradim, se përndryshe besoj që ndërimi nuk do të ndodh ekstradim, ne kemi reagime nga shteti Maqedonisë që do të ketë lirimin e tina dhe presim lirimin e tina. Për të trajtuar këtë rast, ka thënë se është angazhuar ambasadori i Kosovës në Maqedoninë e Veriut, Florian Çehaja. Për arrestimin e ish-ushtarit të UÇK-s, kryeministri Albin Kurti tha se po punojnë që të informohen më shumë në mënyrë që të mos ketë nënshtrim ndaj agresivitetit të Serbisë ndaj Kosovës. Agresivitetit të Serbisë kundër Kosovës që reflektohet edhe në fletarreste të tilla për qytetarët tonë. E kryeministri i Republikës së Kosovës Albin Kurti në këtë konferencë ku ka folur edhe për Faton Ajrizin, mirë po edhe për arrestimin e ish-ushtarit të Ushtrisë Qendrore të Kosovës në Maqedoninë e Veriut, ka folur për një vendim të qeverisë së Kosovës që ka të bëjë me shtesat për fëmijë. Qeveria e Kosovës do të ndajë 20 euro për familjet me një ose dy fëmijë nga 10 sa ishin në vitin e kaluar. Pasi i ka të rolla konferencat për media, në ato pak paraqitje që i bën, gazetarët mundohen të jenë prezent sa më shumë në numër. Shumë pyetje janë pa përgjigje, andaj adresa kryesore doli para tyre këtë ajte. Siç ndodh zakonisht, edhe këtë herë, kryeministri i Kosovës paraqitjen e shfrytëzoi për të dhënë një vendim të ri të qeverisë që udhëheq. Për fëmijën e parë dhe të dytë, shtesat e reja do të jenë nga 20 euro në muaj secili, ndërsa për nënat që kanë 3 fëmijë më shumë, shtesat do të jenë nga 30 euro në muaj për secilin prej fëmijëve, pra edhe për të parin, edhe të dytin vlen shtesa 30 euro në muaj. Kur t'ju pyet edhe për përgatitjen e komenteve që pala kosovare, do duhet t'ja dërgonte Bashkimit Evropian sa i përket dialogut me Serbinë. Ekipi i zëvendës kryeministit Besim Beslimi është duke punuar edhe në këtë kohë që ne po flasim, në mënyrë që të përgjigjen Bruxellit në mënyrë adekuatë dhe të merituar, e për këtë gjë sigurisht që do t'ju njoftojmë edhe juve gjatë ditës së sotme ose më së largu nesër paradite. Në proces të dialogut, shpeshherë është thënë që mund të zgjidhet edhe çështja hapjes së urës së Ibrit. Pikërisht për këtë mundësi, Kurti të mërkurën takoi ambasadorët e vendeve të Quintit. Hapja e urës kryesore në lidhje me Ibrit që ne e synojmë nuk është kundër askujt, por është për qytetarët dhe për mallrat e për kapitalin, i ndihmon si njerëzit në të dy anët e Ibrit pa dallim etnie, gjithashtu edhe tregtin, ekonomin, bashkëpunimin. Në Kosovë janë mbi 403.000 fëmijë që përfitojnë nga skemat e shtesave. E partia opozitare, pra Partia Demokratike e Kosovës, se ka dërguar në kushtetues e ligjin për KPK-n, KPM-n dhe statutin e UPS. Partia Demokratike e Kosovës konsideron që tri nismat e fundit të miratuara në kuvendin e Kosovës, dy prej tyre ligje dhe një prej tyre vendim, janë në kundërshtim të plot me kushtetutën e Republikës së Kosovës dhe frymën kushtetuese në vendin tonë. Pra sot kemi proceduar në radhë të parë ligjin për Këshillin e Pavarur të Medjave, përmes të cilit ky ligj synohet që të kontrollohet puna e medjave të lira në Republikën e Kosovës dhe të cenohet fjala e lirë në vendin tonë. Madje këtu ka shkuar aq larg saqë përmes këtij projekt ligji tentohet që të kontrollohen edhe personat fizik të cilët prodhojnë kontentet e tyre, të cilat mund t'i shpërndajë qoftë përmes medjave, qoftë përmes rrjeteve sociale e kështu me radhë. Kurse presidenti i Republikës së Kosovës Vjosa Osmani është pritur pra nga kryeministri i Britanisë së Madhe në një vizitë që është duke realizuar atje. Osmani do të përfaqësojë Kosovën në samitin e 4 të Komunitetit Politik Evropian. Presidenti Osmani do t'i bashkohet 46 liderëve të tjerë të shteteve evropiane, institucionet të BE-s, NATO-s e organizatave të tjera ndërkombëtare me qëllim të adresimit të çështjeve më urgjente për sigurinë dhe mirëqenien e qytetarëve anëkënd Kosovës. Para hyrjes në samet, ajo shpreh e kënaqur se organizatorët u kanë dhënë të gjithë të drejtat të barabarta.
Të gjithë këtu janë antarë të këti komuniteti, prandaj edhe pse ne nuk jemi antarë, jemi të barabartë të japim jo vetëm shqetësimet, por edhe i dejtona sidomos ato në të cilat po kalon kontinentin, ka thënë ndër të tjera Vjosa Osmani. Tu po japim fund për sot emisionit frontal, duke falendruar gjithmonë që qëndrojnë me televizionit të shtatë.